Shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN. Nisim në këto momente këtë transmetim të drejtë për drejtë, do të fokusohemi tek çështjet kryesore edhe për këtë të diel, për të nisur me një raportimin për situatën pas 48 orëve bllokim. Të gjitha pikëkalimet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë janë hapur për qarkullim pas largimit të bllokadave në pjesën serbe të kufirit. Ishte vetë ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla që bëri të ditur lajmin prej pasdites së të shtunës se dy pikat kufitare të Mërdares dhe Bërnjaku tashmë janë hapur. Për situatën, mëngjesin e kësaj të diele, shkojmë live me gazetaren ton, Tomor Avdija. Tomor, barikadat u larguan, u të roqon organizatorët serb, apo çfarë ndodhi? Po, barikadat fillun, pjesë marsh dhe këto barikadat fillun të tërhiqen pas ditën e djeshme, për arsyet pas një presionit të madh ndërkombëtar që është bërë autoritetet të Serbisë, pasi në brendësitë të territorit të Serbisë, se këto barikada blokuan jo vetëm qarkullimin e qytetarëve me komësi shqiptare, po blokuan të gjithë trafikun dhe mallrat, të cilat janë të shumta që vijnë nga shteti i Serbisë në vendin tonë. Pas një presionit të madh që ka ardhur, pra pas një presionit të madh ndërkombëtar, ku përfshirë këtu edhe nga vetë qytetarët serb, është bërë tërheqja ose hapja e rrugëve, pasi edhe këto ekstremistë që ishin të vendosur rreth në disa pika, rreth 1 kilometër brenda territorit të Serbisë, në disa pika edhe më afër, nuk arritën më të jenë pjesë e bllokimit të rrugëve, pasi autoritetet serbise dje pas dite filluan largimin e tyre në mënyrë të heshtur. Pas këtij vendimi, autoritetet e Republikës së Kosovës kanë marrë vendim që pika Merdari dhe ajo në Bërnjak të hapen për çarkullim, pasi pika në Jarini ishte hapur dje në mëngjes. Pas këtij vendimi, duke që autoritetet e Kosovës e kanë marrë dhe në koordinim edhe me partnerët ndërkombëtar, por çfarë vlen të theksohet është që në këto pikat e kalimit kufitar ka pasur një diskriminim, pra thjesht duke kërkuar që a ka qytetar shqiptar të cilët lëvizin në këto pikat e kalimit kufitar dhe ekstremistët nuk janë kursyer edhe me qytetarët e perëndimor, duke përfshirë këtu gjerman, francez, italian, austriak dhe të tjerë të cilët kanë lëvizur në për këto pikat e kalimit kufitar tranzit në për vendin tonë dhe tranzit në për Serbi. Vendimet e tilla, pra si pas kryetarit të shoqatës e Dragisha Miric, a ka theksua, ata kanë paraqitur tre kërkesa denisa lidhur me tërheqjen e tyre, të cilët kanë thënë që do të tërhiqem deri në 1 tetor, pas 1 tetori do të ketë një vendim të ri, pra dhe kërkesat e tyre kanë qenë fillimisht tërheqja e policisë së Kosovës nga veriu i vendit, kërkesa e dytë është kthimi dinarit në komunat veriore të vendit dhe kthimi strukturave ilegale të cilat kanë vepruar në veri të vendit. Tomor, ka njoftim për një protestë të radhës apo do të pritet deri në 1 tetor siç ti e përmend, apo bllokada le të themi të paktën për shtatorin përfundoj me kaq? Po, jo, kjo është tentativa dhe kjo është informacioni që ata kanë bërë mbrëm vonë, pra shoqata për bllokimin e rrugëve, Dragisha Miric ka theksuar se ne jemi kemi paraqitur këtë kërkesë ndaj autoriteteve dhe qeverisë së Kosovës për të përmbushur këtë kërkesë, të cilat ne kemi ato kanë dhënë sipas tyre afat për afro një muaj, pra që të realizohet këtë kërkesë e tyre, po siç duket nuk do të ketë përgjigje nga autoritetet e vendit tonë, për arsye sepse të treja këto kërkesa janë në kundërshtim jo vetëm me ligjin e brendshëm, po edhe me të drejtën e qeverisës, dhe këto kërkesa nuk mund të besoj që mund të merren parasysh nga autoritetet e shtetit tonë, parasysh sepse
Një përgjigje kanë dhënë dhe autoritetet vendetore gjatë ditës së djeshme, ku ministri i Brendshëm disa ka deklaruar që do të ketë zbatim të ligjit në gjithë territorin e vendit tonë, duke përfshirë këtu edhe pikat e kalimit kufitar dhe të gjitha ato pjesë ku janë të vendosur, ku është të vendosur shteti jonë. Pra një përgjigje, një kërkesë e tillë nuk mund të zbatohet dhe do të presim një tetorin për të parë se çfarë agimi tjetër do të ketë dhe a do të ketë ndryshim të strategjisë, pasi tu theksuar Denisa se në këtë strategji, në këtë blokadë, tentim për blokim dhe në këtë organizim, duket që këto struktura paralele kriminale kanë tentuar, kanë dështuar në veprimet e tyre. A ka gjasë ato morë që kryen negociatorët të kthehen javën e ardhshme në Bruksel për dialog pas asaj që ndodhi këtë fundjavë në Veri, sikurse u dakordsua të paktën nga ana e Prishtinës, vendos kryeministri Bislimi me Miroslav Lajçak që vizitoi vendin më herët gjatë javës. Po, është duke përgatitur një takim i nivelit të lartë, pra siç ka deklaruar zoti Lajçak, një takim i nivelit të kryenegociatorëve duke përfshirë këtu kryeministrin Kurti dhe prezidentin Vučić, por saksisht nuk ka konfirmuar datën e saktë, pasi në Prishtinë e ka marrë një datë, është një datë që është rënë dakord, por nuk e ka bërë publike, ende nuk ka një datë fikse nga autoritetet e Serbisë, të cilat nuk e kanë konfirmuar dhe duket se zoti Lajçak nuk e kanë dhënë atë datë dhe nuk ka një datë dakordësie se kur mund të realizohet një takim. Sipas burimeve që ka dyshim, tentohet nga Lajçak që të ketë një takim para nisjes së sesionit vjeshtor të Këshillit të Sigurimit, pra para kësaj date që i bie para datës së 14 tetor, më falni, 7 tetor, të ketë një takim mes dy kryeve të shteteve, por gjithsesi duhet pritur fillimi i kësaj jave për të parë saktësisht se a do të kemi një takim pra gjatë kësaj jave që do të hymte apo thjesht do të ketë një takim pas sesionit vjeshtor të Këshillit të Sigurimit. Dakord, falenderoj Tomor, për gjithçka pritet të ndodh këtë të diel, do të rikthehet qetësia në veri apo jo, do të na informosh edhe më tej gjatë ditës. Falenderoj për këtë raportim. Ndërkohë më herët, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani deklaroi se vendosja e blokadave nëpër pikalimet kufitare nga ana e Serbisë u bë me qëllim që të krijohet tension dhe të destabilizohet paqja dhe siguria në Kosovë dhe rajon. Osmani u përithiri aleantëve që të dalin me qëndrim publik lidhur me këto shkeljet vazhdueshme nga ana e Serbisë, si thot ajo, të cilat përshkelin të drejtat e qytetarve. Pa një kohë të gjatë që ne kemi mbledhur prova lidhur me këtë, shbërthirje publike që qytetarët mos shfrytëzojnë ato pika kufitare, janë ndërmarrë të gjitha masat e sigurisë që mos lejohet që ky destabilizim të krijojë tensione brenda territorit të Republikës së Kosovës dhe jemi në kontakt të vazhdueshëm me aleatët tonë. Ndërshtim me të gjitha marrëveshjet e Brukselit, të cilat janë arritur në këto 12 vite, Serbia edhe një herë po tregon se nuk i intereson lëvizja e lirë, nuk i intereson fqitësia e mirë, përkundrazi, ajo po vazhdon të shfrytëzoj banda kriminale për të kryer sulme të vazhdueshme ndaj Kosovës dhe ndaj lëvizjes së lirë. Dhe këto blokada, të cilat janë krijuar kohëve të fundit, të cilat në mënyrë të veçantë kanë tentuar të terrorizojnë qytetarët shqiptarë, të cilët donin të shfrytëzonin këto pika kufitare, kanë vetëm një qëllim, që të krijojnë tensione, të destabilizojnë Kosovën dhe gjithë rajonin ton, po në të njëjtën kohë e tregojnë lidhmërinë drejt për drejt ndërmjet shtetit serb dhe bandave kriminale që i kanë organizuar këto blokada. I bëj thirrje aleatëve ton që të dalin me qëndrim publik lidhur me këto shkelje të vazhdueshme nga ana e Serbisë, të cilat po shkelin të drejtat e qytetarëve ton dhe të cilat kanë tendencë që ta destabilizojnë paqen dhe sigurinë. Në të njëjtën ditë, kur shoqatat serbe bllokuan pikat kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, presidenti serb u takua me ambasadorin rus në Serbi, Aleksandar Karçenko. Në një postim në rrjetet sociale, Vučić thotë se kishte informuar ambasadorin mbi gjendjen dhe pozitën e vështirë të serbëve të Kosovës dhe se kishte mirëkuptimin e Moskës lidhur me çështjen. Karçenko u shpreh se Rusia është e vetëdijshme për gjendjen e vështirë në Kosovë. Kosova do të jetë një nga çështjet më prioritare gjatë ashtu quajturit sesion ministror në seancën e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Në tetor pritet një seancë e Këshillit të Sigurimit, e cila gjithashtu do të ofrojë mundësi që Rusia ta paraqesë qëndrimin e saj parimor bazuar në rezolutën 1244 për mbrojtjen e serbëve që jetojnë në Kosovë, tha ambasadori rus. Një javë pas takimit të kryeministrit Rama me drejtuesit dhe kabinetin qeveritar në Dajt, sot Partia Socialiste mbledh dhe asamblen e saj kombëtare. Ne do të zhvendosemi live në Durrës, aty ku Rama mbledh socialistët dhe ku vetë që në mëngjes ka njoftuar se sot zgjidhet ekipi i ri drejtues i Partisë Socialiste për zgjedhjet e 2025-s, madje Rama përsërit ekipi 2030. Fiorella Beleshi do të ndjek zhvillimet nga kampi Maxhorancës sot në Durrës. Fiorella, e para, çfarë parashikon agjenda sot?
Sot në orën 11, kryesuesi e listës Edi Rama do të mbledh asamblen e re e cila ka dalë nga kongresi i fund të korrikut të këtij viti, tashmë me të rinj dhe me të vjetrit, pasi një pjesë e asamblesë është edhe për shkak të statutit, për shkak të pozicioneve që kanë mbajtur në poste të drejtuese, janë anëtar për shkak edhe të detyrave të tyre. Ditën e sotme zoti Rama parashikohet të paktën sipas agjendës së shpërndar nga ana sekretarit të përgjithshëm të hap fjalën pikërisht zoti Blendi Klosi për të njoftuar rendin e ditës, dhe më pas do të jetë radha ku zoti Rama, kryeministri njëkohësisht kryetari i Partisë Socialiste, do të mbajë fjalën përpara të antarëve të asamblesë, dhe më pas pika e tretë, të paktën sipas rendit të ditës, është zgjedhja e ekipit drejtues dhe zgjedhja e kryesisë së re. Kjo është detyra kryesore e asamblesë për votimin e kryesisë së re, të paktën për numrin e antarëve të cilët janë me votë nga ana e asamblesës, i lëzidhën me votë, pasi pjesa tjetër është me caktim nga ana e zotit Rama. Flasim gjithmonë për sekretariatet dhe gjithashtu edhe drejtuesit politik, dhe më pas gjithçka mbetet për të parë nëse do të ketë një pjesë me dyert të mbyllura, pasi fjala e zotit Rama, zotit Klosit, do të jetë e hapur për mediat, dhe pasi të mbyllet fjala do të kemi edhe një pjesë të mbyllur ku zoti Rama do të japë edhe detajet për sa i përket disa këshilla apo mesazhe apo urdhra të cilat duhet që të mos jenë publike, por të jenë vetëm për anëtarët e asamblesë. Fiorella Rama vetë përmes rrjeteve sociale ka reaguar që në mëngjes, duke ndarë edhe një foto të vendit ku do të mbahet aktiviteti dhe çfarë do të presim sot. Besoj ne kemi diskutuar shumë herët. Rama vetë i ka ide të qarta apo edhe për lëvizjet që do të bëjë. Për socialistët besoj gjithçka do të jetë surprizë, apo jo? Sot duhet të themi që janë ethët e fundit që duhet të kalojnë socialistët për para se të shkojnë tek zgjedhjet tashme parlamentare, përveç të ndryshimeve sporadike që mund të bëjë kryeministri Rama, të cilat nuk do të ketë nevojën për mbledhjen e forumeve, por përsa i përket përgatitjes dhe ndezjen e motorave zyrtarisht për zgjedhjet e 2025-s, sot do të jenë edhe surpriza që zoti Rama i ka menduar dhe i ka vendosur dhe do t'ia bëjmë dije edhe anëtarëve të asamblesë dhe gjithë anëtarëve të Partisë Socialiste, ku pritet të ketë ndryshime përse përket drejtuesve politik, të cilët me vendimin e kryeministit Rama do të bën automatikisht më pas edhe pjesë e kryesisë së re, dhe gjithashtu gjithçka mbetet e hapur edhe përse përket sekretariateve, nga sekretaret deri tek numri 2 i Partisë Socialiste, sekretari i përgjithshëm, pavarësisht se duhet të jemi nga të gjitha burimet brenda kampit Ros, asnjëri prej tyre nuk është i sigurt për pozicionin që ka dhe presin vendimin e zotit Rama. Duhet të themi që së përveç se drejtuesve politik nga Tirana deri në Shkodër apo në Vlorë të Qirokastër me 12 qarqet e vendit, përveç se ndryshimeve zoti Rama mund të sjell edhe përse përket ndryshime dhe emra të ri për sekretariatet, por nga ana tjetër do të jenë edhe janë 12 anëtar të paktën nga votimi i fundit ku janë zgjedhur 12 anëtarët e kryesisë së re, 6 gra dhe 6 burra me votën e antarëve të asamblesë, të cilët i bashkohen kështu dhe emrave që zoti Rama cakton, por këto zgjidhen me votë dhe gjithashtu fletët e votimit bëhen gati në momentin që kryetari i partisë i lajmëron publikisht. Duhet thënë që ditën e sotme, përveç se ndryshimeve që do të bëjë përsa i përket emrave për kryesinë e re, emrin e ekipit drejtuesi që ka quajtur vetë zoti Rama ditën e sotme me një foto të shpërndar nga brenda ambienteve ku do të mbahet takimi i asamblesë në orën 11, pritet që të kemi edhe një fjalë ku në fokus do të ketë përsa i përket pikërisht edhe agjendën dhe e fushatës elektorale, ku do të promovojë përsa i përket akademisë politike, rihapjen e këtij forumi përsa i përket të gjithë aktivizimit të politikanëve të ri, të cilët tashmë duhet të kenë një shkollë brenda Partisë Socialiste për të dalë edhe më pas për të dhënë të gjithë eksperiencën e tyre, por nga ana tjetër edhe platforma deputeti që duam, ku kryeministri ka lajmëruar që shumica apo një pjesë e tyre e të cilët do të aplikojnë në këtë aplikacion të Partisë Socialiste do të jenë edhe pjesë e ekipit përse përket kandidatëve për deputet për zgjedhjet të ardhshme parlamentare. Dhe sigurisht që ne nuk bëjmë dot parashikime, përveç se siç kemi diskutuar gjatë kësaj jave që po lëm pas për emra dhe
postime apo edhe emra të rinj që mund vinë siç ti përmendje vetëm në drejtim të qarqeve dhe sekretariateve. Ne nuk mund të flasim për takime që Rama ka patur gjatë kësaj jave, apo jo ndoshta me drejtues të qarqeve apo njerëz politik, ndoshta nga ato emra që politikisht në Partinë Socialiste janë shumë të rëndësishëm. Nuk mund të themi që ka patur takime qofse linë e PS-s, nuk e di sa kohë ka Rama pa shkuar atje apo edhe në kryeministri, apo jo. Ne kemi përmendur që socialistët edhe vetë surprizohen në takime të tilla. Denisa, shumica prej drejtuesve politik janë dhe antarë të kabinetit qeveritar, janë ministrat më të rëndësishëm të kabinetit qeveritar të zotit Rama dhe takimet me ta i ka të përditshëm. Por si sa garanci u ka dhënë atyre përsa i përket drejtimeve të qarqeve, nëse do të jenë sërish në detyrë apo të ndryshojnë edhe dërgimin e tyre përsa i përket edhe besimin për të drejtuar një qark elektoral, një qark politik, për të përfaqësuar dhe Partinë Socialiste, për ta mbetur surprizë. Ka emra brenda kabinetit qeveritar të zotit Rama, të cilët besojnë që e kanë të sigurt për sa i përket edhe drejtimin e qarkut dhe me ndryshime të mundshme, por nga ana tjetër edhe anëtarët e tjerë të Partisë Socialiste, të cilët kanë një në detyrë tashmë janë të ngarkuar me detyrë deri me ditën e sotme për drejtimin e qarkut, ata besojnë që paktën si pas bisedimeve apo bisedave që kanë patur me shefin e tyre politik, janë të bindur që nuk do të ndryshojnë. Por kjo mbetet ditën e sotme me gjithçka në tagrin dhe në vendimin e zotit Rama për të bërë ndryshime, por edhe për t'ju dhënë shtysë atyre përse përket edhe drejtimit të politike. Një nga gjërat që është interesante edhe emri që pritet ditën e sotme të bëhet publike nëse do të ketë ndryshime është pikërisht Durrësi, në vendin ku zoti Rama mban asamblen, por në qarkun ku zoti Rama është vetë deputet i Partisë Socialiste pasi në mes Vlorës dhe Durrësit zgjodhi Durrësin dhe është një nga qarqet të cilat është me interes se kush do ta drejtojë, nëse do mbetet sërish Ardian Çela apo do të kemi një emër të ri. Ndoshta të ndryshimet e fundit në qeveri mund të kenë surprize për sa përket drejtimit të qarkut. Kjo mbetet gjithmonë duhet të themi në targën e zotit Rama dhe në vendimin e tij. Dhe ajo se çfarë duhet të themi, ne kemi përmendur të paktën dhe fjalët apo në korridoret e Partisë Socialiste edhe të kuvendit ku janë shumica prej të drejtuesve politik të cilët ka një lloj hamësimi se ku mund të i dërgojnë apo ku mund të jenë kolegët të tyre për drejtimin e qarqeve, por asnjëri prej tyre nuk ka marrë garanci. Madje as në takimin e retritit të një javë më parë në Dajt, ku pavarësisht si është diskutuar për sa përket edhe aktivizimit politik për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por pas mbledhjes më shumë kanë dalë të paqartë sa të qartë nëse do të jenë në detyra që ata kanë. Jo vetëm drejtuesit politik, por dhe sekretariatet, ku me vendimin që mund të marrë dhe do të marrë zoti Rama ditën e sotme që do bëhet publike edhe për mediat, do ta mësojnë edhe drejtuesit politik, edhe anëtarët e kryesisë, të cilat do të jetë detyra e tyre, ashtu siç kanë mësuar edhe ndryshimet në qeveri në fund të korrikut, ku ndryshimet e bëra nga zoti Rama vet ministrat si nga ndryshimi i posteve ministrore apo largimi nga qeveria i ka mësuar bashkë me gazetarët në të njëjtën moment, pavarësisht se ato kanë patur takime të përditshme me kryeministin Rama. Dakord, ne në orën 10 do të rikthehemi me Fiorella Beleshi me lidhje të drejtë për drejtë për të cilë gjithçka ndodh në Durrës. Besoj Fiorella, duke parë pas krave të tu shumë pak lëvizje, gazetarët kanë bërritur shumë përpara socialistëve, apo jo? Po, ende nuk kanë rritur, pasi takimi është në orën 11 dhe tashmë janë vetëm organizatorët e këtij takimi të Partisë Socialiste, por nga ana tjetër edhe gazetarët, të cilët janë gjithmonë në interes edhe ndoshta për të marrë përshtypjet e para të gjithë atyre anëtarëve të cilët janë si të ngarkuarit politik, por edhe përsa i përket sekretariateve të vjetrit të partisë, gjirokëtarët e vjetër të Partisë Socialiste, të cilët janë anëtarë të asamblezës të kryesisë, por dhe të rit, për të cilët mund të ketë surpriza ditën e sotme përsa i përket angazhimit të tyre politik. Dakord, me sy e vesh jemi sot në Durrës për të mësuar gjithçka do të ndodhë në kampin e Maxhorancës. Faleminderit Fiorella, ritakohemi bashkë në orën 10, ndërkohë ecim me të tjera zhvillime. Të shtëna me armë në drejtim të një automjeti u regjistruan me zditën e të shtunës në Shkodër. Ngjarja fatmirësisht nuk pati të rënduar, ndërsa policia shpalli në kërkim Alban Bruçin, i biri i Vladimir Bruçit që u dhunua në muajin qershor. Sipas Bluve, shënjestër e atentatit ishte Arlind Kajoshi, i shpallur në kërkim për dhunimin e babait Alban Bruçit.
Automjeti i Sokol Kajoshit, babai boksierit Ajon Kajoshi dhe Arlindit i shpalur në kërkim për plagosje, ishte objektivi i të shtënave me armë zjarri që u regjistruan mes ditën e së shtunës në lagjen rus në Shkodër. Bëhet fjalë për një automjet tip Land Rover të bardhë i cili u qëllua në lëvizje në pjesën e pasme, por që fatmirësisht nga të shtënat nuk pati persona të lënduar. Ngjarja dyshohet të jetë hakmarrje për rajen e 62 vjeçarit Vladimir Bruçi në fillim të muajit qershor. Në mesin e 5 personave që u shpallën në kërkim në atë kohë, ishte dhe Arlind Kajoshi, djali i Sokol Kajoshit. Policia në Shkodër tha se mjeti është në prëndësi të Sokol Kajoshit, por dyshohet se në prëndësi të tij ishin djemt njëri prej të cilëve i shpallur në kërkim, e që pas të shtënave u largua me vrap. Për ngjarjen e fillim qershorit në pranga përfundoi Edmond Sakicaj, ndërsa u shpallën në kërkim Izmir Sakicaj, Samet Alluni, Arlind Kajoshi, Samuel Troshani dhe Alban Bruçi. Të rinjt goditën me sende të forta 62 vjeçarin pas debatit për një vend parkim. Policia arrestoi Kladi Hakën si bashkëpunëtor i cili fshihte në shtëpinë e tij Marklen Hakën. Pas arrestimit të tij pas ditën e të premtes, policia pritet të marrë dëshminë e Hakës, i cili rezulton edhe në komunikim atë skajt të kësa luante rolin e informatorit për lëvizjet e Durim Bamit. Një 21 vjeçaru vu në pranga nga policia, pas i ndimoi të fshihe në banesën e tij shumë kërkuari i drejtësisë Marklen Haka. Në banesë në zonën e liçenit të Bacungut, Kladi Hakës ju gjet dhe një pistolet. Pas ditën e së premtes, Marklen Haka këmbëzbathur dhe nën pranga, mbriti në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku u përballë me drejtorin e policisë Tonin Vocaj. ...33 vjeçari nuk është një emër i panjohur për uniformat blu. Në vitin 2019 ai shpëtoi një atentati ku mbeti e vrar halla e tij Shpresa Basha 50 vjeç, e cila sipas dëshmive të deponuara mbrojti nipin e saj. Në qershor të vitit 2011, kur ishte vetëm 20 vjeç, ai u arrestua si autor i vrasjes së një biznesmeni në zonën e Ish-Bllokut në Tiranë. Pas marrjes në pyetje në polici, Haka mohoi vrasjen, pasi tha se nuk ka qenë në Tiranë, ndërsa pas një muaji u lirua, pasi nuk u arrit të provojë ngjarja e rëndë. Në shtator të vitit 2018, Marklen Haka u arrestua bashkë me të atin e dy persona të tjerë, kur forca speciale rrethuan Niklën dhe disa fshatra të tjerë të Krujës. Por operacioni arrestimit ishte vetëm me akuzën e armbajtjes pa leje, që ka pas një viti i dha lirinë atij. Veç historiku të arrestimeve, atentateve, Haka rezulton dhe në përgjime të aplikacionit Sky. Sipas bisedave të përftuara nga prokuroria e posaçme, 33 vjeçari ka pasur rolin e informatorit për lëvizjet e Durim Bamit. Haka kryesisht komunikonte me Emiliano Shullazin, në mënyrë që të arrijej informacioni për vendodhjen e Bamit dhe më pas eliminimin e tij. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erin Velia deklaroi se do të duan edhe disa javë për pastrimin e plerave në disa zona të kryeqytetit. Problematikën e fortë të ditëve të fundit ai tha se e shkaktuan kompanitë e pastrimit për ta vënë në presion. Tashmë pastrimin do ta bëjë kompania publike e Bashkisë Eko Tirana, por deri më sot janë vetëm 2 makina në dispozicion. Ata mendonin që prej këtij presioni unë do thoja me Diegun edhe me këshillin administrativ do thosha e më varet është se sa duhet kjo histori, hajta shtym edhe një vit tjetër. Hajtu japim një kontratë atyre që nuk po e bënin mirë këtë punë. Përkundrazi, vendimi ishte me që ata duan ta zgjidhin me presion, ne do ta marrim zonën e rilindjes tek Unazamade dhe zonën e pesmajt e Bregulumit 2 muaj përpara afat. Kjo do thot, si që tha dhe Diego, janë 2 makina industriale, presim dhe 18 tjera, se po t'i kishim të 18 që sot, e merim që sot me knajsin më të madhe. Kjo do thot që në 2 muaj të arqëm do duhet që të operoj me një sensë emergjense në këto zona. Parashikoj që kjo gjendje emergjensës do të vazhdoj deri, le themi, edhe për disa javë, deri sa të na vinë të gjitha mjetet, duke qënë sepse privatët u tërhoqën për para kohë me këtë blof, po unë nuk kam ndërmend ta pranoj këtë blof, kështu që ne e kemi pastruar këtë qytet me thonjë, e kemi dalë edhe vullnetarisht. Ajo që Tirana na e dha me 60.000 vota diferencë, është kjo skuadër, është ky ekip, janë këta njerëz mrekullueshëm.
të fokusohemi sidomos në këto zonat e reja që kemi marrë, të kalojmë të situatë emergjence, çdo ditë teksa vinë mjetet e reja dhe kazanët e ri, ne do vazhdojmë të mbajmë territorin, po mbi të gjitha do i tregojmë qytetit Tiranës, që nuk dorëzohemi, që do vazhdojmë të punojmë si ditën e parë dhe do ta bëjmë këtë qytet nxit, ashtu siç kemi bërë zonat që tashmë i kemi marrë në administrim. Të paktën 7 persona kanë mbetur të plagosur, 5 prej të cilëve në gjendje të rëndë si pasojë dhjetra të shtënave me armë në një autostradë në Kentucky të Shteteve të Bashkuara, të cilat u pasuan edhe me aksidente rrugore. Të shtunat nisën pasdite në orën Interstate 75, kur një person i fshehur në pyll nisi të qëllonte me armë zjarri të gjitha makinat që kalonin në të dy anët e autostradës. Autori i kësaj ngjarje pa zakont dhe pa një motiv të qartë është Joseph Coach, i cili është shpallur në kërkim, teksa qendra efektive policie kanë rrethuar zonën dhe janë vënë në ndjekje të tij. 32 vjeçari konsiderohet i rrezikshëm të armatosur dhe për këtë arsye banorëve të zonës ju kërkohet të qëndrojnë në shtëpi teksa një foto e të dyshuarit qarkullon edhe në rrjetet sociale. Me copza të vyra si broja e gjimshiti që mungojnë, por me shumë grind dhe agresivitet, Shqipëria ka nisur në mënyrë perfekte rrugtimin në Ligën e Kombeve pas performancës në Euro 2024. Djemë të tekniku Silvinio dhuruan një performancë emocionuese për balë Ukrajinës në ndeshjen e vlefshme për Ligën B, luajtur në Epet Arena të Pragës. Në pjesën e parë, kuqezin patën të paktën 3 raste shënimi me Laçin, Aslanin dhe Manajn, por pa mundur të finalizonin. Ukraina ishte thuese e përgjumur, por u zgjua me nisjen e pjesës e dytë, ku gjeti golin e parë të kësaj sfide me Konoplja. Mbrojtësi i djathtë i Ukrainasve gjeti të papërgatitur mbrojtjen, duke shënuar në minutën e 49 të sfidës. Ishte e gjithçka për këtë takim të parë me Departamentin e Informacionit. Rikthehemi bashkë live në orën 10 për të ndjekur live edhe zhvillimet nga ngjarja e ditës Asambleja e Partisë Socialiste dhe atëri kujtesa për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjen.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale duke na ndjekur në rrjetet tona sociale. Miru takofshim.